Made for Now, kemi të quar Jenny Jackson dhe Daddy Yankee, ndërsa do të flasim për sportin që ndoshta kur teprohet në një masë të madhe të tepërt mund t'i dëmtojë fëmijët dhe ndaj ekspertët japin këshillat e tyre. Të luar sport është sigurisht shumë e mirë për gjithë dhe në veçanti për adoleshentët, por bazuar në këto të dhëna sigurisht askush nuk e ka menduar ndonjëherë të përcaktojë se cili është kufiri i dur i aktivitetit fizik në mënyrë të veçantë për djemt. Departamenti Amerikan i Shëndetësisë rekomandon që të rinj nga mosha 6 deri në 17 vjeç të kenë të paktën 60 minuta aktivitet fizik në ditë, ekuivalente me 7 orë në javë. Sot një studim i përbashkët, rezultati i punës së studiuesve zviceran dhe kanadez dhe i botuar së fundmi në revistën Archives BMG of Disease in Childhood ofron të dhëna të ndryshme jo vetëm për sasinë e rekomanduar, por gjithashtu për herë të parë duke vendosur kufi që ajo do të ishte më mirë të mos të i kalohej. Sipas këtij studimi i cili përfshinte 1245 adoleshentë zviceran midis moshës 16 dhe 20 vjeç, sasia e duhur e aktiviteti fizik për të marrë përfitime konkrete për shëndetin dhe zhvillimin psikofizik duhet të jetë 14 orë në javë, por duhet bërë kujdes te i kaloni, mos te i kaloni këtë kufi pasi mund të ketë edhe efekte të dëmshme. Me fjalë të tjera, të luar sport shumë intensivisht i anullon përfitimet në vend që të rrisë ato. Pjesëmarrësve ju drejtuam pyetje të ndryshme të natyrës anamnestike dhe personale, duhet thënë familjare dhe socioekonomike duke përfshirë sportin dhe çdo dëmtim të marrë gjatë aktivitetit fizik. Niveli i tyre i mirëqenjes u vlerësua duke përdorur indeksin e mirëqenjes së miratuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, i cili përdor rezultatet midis 0 dhe 25 dhe konsideron pikën e 13 si treguesin e parë të mirëqenjes së dobët. Nga pjesëmarrësit, 50.4%, pra më shumë se gjysma, ishin meshkuj me një moshë mesatare 17.95 vjeç, pra që do të thotë 18 vjeç për afërsisht. Gati 9% e këtyre meshkujve ishin bipesh ose obez. Rezultati mesatar i përgjithshëm i mirëqenjes për gjithë pjesëmarrësit ishte 17. Sa i përket praktikës sportive, ajo u klasifikua sipas kësaj tabele: EUL 0 deri në 3 orë e gjysmë në javë, e mesme nga 3.6 në 10.5 orë në javë, e lartë 10.6 deri në 17 orë e gjysmë në javë dhe shumë e lartë mbi 17 orë e gjysmë në javë. Vlera optimale bazuar në të dhënat analizuara është 14 orë në javë.